Zërëndit i kam hyrë në hak me konë, sot. Ja, do t'i kërkoj shumë djesë, po e kam shumë shkurt, duaj një drejt për drejt për zotin Bylyk Bashi. Për rastin e privatizimit kompleksit Partizani, zotin Bylyk Bashi, ju keni qënë edhe vetë në spaka, po jo, keni deponuarit e, keni dhe në dëshmin tuaj. Në dosjen që është ledzuar, në fakt, flitet që ju, aso kohë, keni qënë drejtues i Departamentit Antikorupcion. Po në dosjen dhe reshta, thuet nga deklarimet që janë bërë, se edhe përmes ju, zoti Berisha ka ushtruar kontrole dhe presione. Jo thuet, kjo ishte konkluzion i spakut. Po, dhe kjo është në fakt, kjo është, tani, dhe kjo është një nga gjërat, kjo është një nga gjërat, po themi, halucinante, jo pse, të gjitha institucionet, KLSH-ja, Departamenti Antikorrupsion, që ka qenë atkoj i kryeministit, sot nuk është më pranë kryeministit, e oj që Rama ka quar pranë ministit drejtësisë. Më pas ka institucionet që janë goxha më të forta, se sa, si që është prokuroria, apo policia, për para si që është prokuroria, janë të gjitha institucione që në rastin e KLSH-së dhe departamentit, kanë duke bërë kontrol, sigurisht që kush kontrolohet, ka gjithmonë hallin çdo dalin nga aty. Por janë dy institucione që bënin vetëm rekomandime. Pra dhe KLSH-ja, që është organ kushtetues, bën rekomandime, edhe departamenti bën rekomandime. Dhe më pas është detyra me ligj ose me VKM le të themi, është detyra e institucioneve ku është bërë kontrolli që të zbatojnë ose jo rekomandimet. Por kur nuk i zbatonin, ishte detyrimi tyre që të raportonin me arsyetim pse. Mirë, në rastin konkret? Tani, në rastin konkret, ka qenë një ankes e një pjesë të pronarve. Të ish kompleksit Partizani. Po, të ish kompleksit Partizani. Dhe, unë e rilexova, unë bajam mend vjetë e përgjithshme, pa rilexova gjatë seancës. Po, unë t'ja u lexoj edhe unë se e kam edhe të dokumentit. Jo, jam të, okej, thjesht ta mbledh shkurt. Okej. Dhe aty ishte një nga raportet më ishte interesant sepse ishte i thjeshtë. Po për çfarë ankoheshin këta banorë? Që vundën lëvizje më pas drejtorisë pra, e antikorrupsion. Departamenti antikorrupsion në atë kohë që drejtoi unë, përpara me ka qenë zoti Alibe, më pas ka qenë tjetër kush. Ka pas çështje edhe goxha të rënda. Për shembull, është kam firmosur atëherë rekomandimin për të prishur pronësinë e shumicës ndërmuese të akteve titujve të pronësisë për Ksamilin, si të falsifikuara. Okej, okay, mirë. E kanë varrosur më pas me vendime gjykatash. Mirë. Ose, më fal, një sekond. Ose për shembull marrim një rast tjetër. Po jo raste të tjera, ndalemi te rasti konkret, se të bëri një pyetje konkrete Marsela. Rekomanduar heqjen e titullit pronësisë për komunitetin musliman, për të drejtën e parablerjes për truallin, pra drejtën pronësisë për truallin dhe drejtën e parablerjes për atë që ishte godina e lidhjes shkrimtarëve me pretendimin që ishte ndërtuar pas 29 nëntor 44, ndërkohë që ishte kohë zogut. Dakord. Gabime që mund të ishin bërë, pra ne bërëm. Këtu kanë qenë detyrat dhe tani çaj për rastin konkret, pra keni kanë qenë një ushtrim presion thotë zonja. Për drejt. Po që të kuptoni se çfarë bën departamenti. Jo, kuptova, por te element që është shumë pak ishte një raport i thjeshtë. Nëse unë do ta marr, i kam thënë, spakut këtë. Nëse unë do ta merrja, e kam thënë merr, rreth 2 vite më parë, nëse do ta merrja sot atë raport, do ta rifirmosja ashtu me një ndryshim të vetëm. Personi që u gjet përgjegjës do shkonte për ndjekje penale, shpërdorim detyrë.